Zhvillohet nesër në Korçë raundi i dytë i negociatave maraton për zgjidhjen e problemeve mes Shqipërisë dhe Greqisë, në fokus kufiri detar dhe ligji i luftës. Rusia akuzon kryeministrin Rama se po punon për Shqipërinë e Madhe, Moska e fajson për miratimin e ligjit të gjuhës shqipe, priten trazira etnike. Opozita vendos të bëhet pjesë e procesit për ngritjen e KLG-s dhe KLP-s, demokratët shprehin rezerva për emrat e refuzuar nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit. Apeli për rrezikun nga frodhi sjellë dhe fluks vaksinimesh në qendrat shëndetësore, mjekët kërkojnë qytetarëve të mos neglizhojnë asnjë rast. Mirdita, zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 këtu në ekranin e Vizion Plus. Shqipëria dhe Greqia zhvillojnë të premte në raundin e dytë të negociatave maraton për zgjidhjen e problemeve të hapura prej vitesh. Bisedimet do të zhvillohen në Korçë me të njëjtin format si në takimin e Kretës. Ministra Ditmir Bushati dhe Nikos Kocias do të fokusohen te kufiri detar, ligji i luftës, varresat greke dhe problemet në kufi me migrantët. Të premte nis raundi i dytë i negociatave mes ministrave të jashtëm të Shqipërisë dhe Greqisë në Korçë, Ditmir Bushati e Nikos Kocias. Mësohet se dy delegacione do të nisin takimin në mesditë në një ndër hotelet kryesore në qendër të qytetit. Delegacioni shqiptar do të kryesohet nga ministri Ditmir Bushati, e në përbërje të së cilit do të jenë këshilltari i ministrit për çështjet e rajonit Glevin Dervishi, drejtori i traktateve Armand Skapi, ambasadori shqiptar në Londër Qiriaku Qirko, ambasadorja shqiptare në Greqi Diana Hobdari, si dhe drejtoresha e kabinetit të ministrit Odeta Barbullushi. Me të njëjtin ekip negociatorësh do të shoqërohet në Korçë edhe shefi i diplomacisë Helene Kocias. Takimi pritet të jetë hermetik ndaj mediave, duke ruajtur të njëjtin format si takimi i parë i zhvilluar në Kretë, në nëntorin e vitit kaluar. Në takim palët pritet vijojnë të diskutojnë temat e nxehta të hapura mes dy vendeve, duke nisur nga kufiri detar, çështja çame, ligji i luftës dhe vendosja e varrezave greke në vendin tonë. Në fund të takimit ditën e diel pritet të ketë një deklaratë të përbashkët për mediat. Në Kretë, në deklaratën e përbashkët në përfundim të takimit 3 ditor, u theksua se të dy palët pranuan rëndësinë që ka dialogu për zgjidhjen e çështjeve të mbartura pezull. Bisedimet thuaj në atë deklaratë ishin një hap i rëndësishëm përpara. Ish ministri i jashtëm Pascal Milo dhe diplomati Vatos Tarifa besojnë se negociatat në Korçë do të jenë të vështira, por për disa prej çështjeve që konsiderojnë më të lehta mund të ketë rezultate pozitive. Negociatat e Korçës mes ministrave të jashtëm të Shqipërisë dhe Greqisë vlerësojnë si vijim i përpjekjeve për të zgjidhur çështjet e nxehta të mbartura nga e kaluara. Ish ministri i jashtëm Pascal Milo beson se nga takimi i fundjavës mund të ketë rezultat pozitiv, të paktën në 2 pika: zgjidhja e çështjes së varrezave greke në Shqipëri dhe ligjit të luftës që Greqia mban në fuqi. Për t'ja lënë mendoj marsit, kur në përvjetorin e nënshkrimit të traktatit të parë të miqësisë të vitit 1996, të mund të arrihet marrëveshja për nënshkrimin e një traktati të dytë, ku besoj se do të ketë klauzola të atilla që do të gjejnë zgjidhje të paktën 1 apo 2 probleme. Diplomati Vatos Tarifa i shikon negociatat të vështira. Pala shqiptare sipas tij duhet këmbgul në mbrojtjen e interesave kombëtare. Unë jam optimist se negociatat do të shkojnë përpara, drejt zgjidhjes në një kohë të pacaktuar të një sër probleme të rëndësishme, por nuk besoj se në këtë takim do të zgjidhet çdo gjë. E vetmja gjë ku Shqipëria dhe asnjë vend nuk duhet të lëshojë është interesi kombëtar. Unë kam besim të plotë që ministri i jashtëm do të di fare mirë se edhe në të kaluarën të mos cënoj interesi kombëtar në marrëveshjet që ai bën me Greqinë, në negociatat. Përcaktimi i kufirit detar dhe zgjidhja e çështjes çame, sipas Pascal Milos dhe Vatos Tarifës, janë pikat më të nxehta të negociatave. Pala greke ka qenë nga fillimi shumë e nervozuar dhe nuk ka dashur ta pranojë faktin që gjykata kushtetuese e Shqipërisë ka rrëzuar atë marrëveshje, ajo është nul, nuk ekziston, por pala shqiptare është shprehur se është e gatshme të negociojë me palën greke për çështjen e detit. Kjo do thotë një marrëveshje e re, e para nuk ka më fuqi. Ajo për çështjen çame, e cila për mua do të rezultojë si çështja
më e vështirë dhe më delikate për të gjetur frazat e duhura. Negociatat e Korçës për milion dhe tarifën do të rimarrin tema të cilat, edhe pse prej kohësh janë në ngërç për të zgjidhur, diplomacitë e dy vendeve kanë vullnetin për të gjetur një emërues të përbashkët, ndonse do duhet të marrin kohë. Moska zyrtare beson se Edi Rama po punon për projektin e Shqipërisë së Madhe. Në një koment të Ministrisë së Jashtme ruse, kryeministri shqiptar adresohet si kontribuesi kryesor për miratimin e ligjit të përdorimit të shqipes në Maqedoni. Vendim që sipas Moskës do të shkaktojë pasojë të rënda dhe përleshje në Ballkan. Këto komente Rusia i bëri ditën kur presidenti Ivanov ktheu në Parlamentin e Shkupit ligjin për përdorimin e shqipes në institucionet e vendit fqinj. Vendimi historik për miratimin e ligjit për gjuhën shqipe në Maqedoni ka alarmuar Moskën. Ministria e Jashtme ruse në një reagim zyrtar të 17 janarit hartuar nga Departamenti i Informacionit dhe Shtypit, adreson kryeministrin Rama si personin që qëndron pas zhvillimeve politike në vendin fqinj. Ne kemi mbajtur shënim një deklaratë të bërë më 14 janar nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, lidhur me përfshirjen e Partisë Socialiste të Shqipërisë në pushtet, në krimin e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe në betejën për Kosovën fqinje me Serbinë, si dhe kontributin vendimtar të PSSH-s në miratimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve nga Kuvendi i Republikës Maqedonase. Ky ligj e bën gjuhën shqipe gjuhën e dytë zyrtare në Maqedoni. Moska tërheq vëmendjen për pasojat e rënda që sipas saj do t'japë ashtuquajtura platforme Tiranës për rolin e ri të shqiptarëve në Maqedoni. Këto deklarata konfirmojnë qëllimin e zotit Rama që të vazhdojë të promovojë platformën famkeqe të Tiranës, për të cilën ai ndihmoi në hartimin e saj. Zbatimi i këtij dokumenti do të dëmtonte bazat kushtetuese të shtetit Maqedonas dhe marrëveshjes kornisë të Ohrit dhe si pasojë do të provokonte përleshjet e reja etnike në Ballkan. Rusët nuk kanë asnjë dyshim se pas protagonizmit politik të qeverisë shqiptare dhe kryeministrit Rama, fshihet ideja e Shqipërisë së Madhe. Këto zhvillime të reja janë plotësisht në përputhje me ambicet e Shqipërisë së Madhe, të cilat rrezikojnë integritetin territorial të disa vendeve në rajon. Ne japim shumë rëndësi çështjes së gjuhëve dhe besojmë se vendime të tilla duhet të merren vetëm në bazë të marrëveshjeve mes të gjitha degëve të pushtetit në çdo vend dhe një konsensusi të gjerë në shoqërinë e tij. Reagimi i ashpër nga Moska zyrtare vjen në kohën kur shqiptarët në Maqedoni për herë të parë u kthyen në një faktor vendimtar për rrëzimin e ish-kryeministrit Nikola Gruevski nga pushteti, qartësisht i mbështetur nga rusët, dhe krijimin e qeverisë së re pro-perëndimore të Zoran Zaev. Qeveria shqiptare ka mohuar çdo akuzë lidhur me hartimin e të ashtuquajturës platforme Tiranës nga ana e saj, duke theksuar vetëm angazhimin për të ndihmuar në bashkimin e faktorit politik shqiptar për implementimin përfundimtar të marrëveshjes së Ohrit. Partia Demokratike vendos të votojë kandidatët për antar të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Duke qenë pjesë e procesit, opozita synon të kontrollojë përzgjedhjen e emrave, ndonse shprehu kritika për ata kandidatë që janë refuzuar nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit. Opozita do të jetë pjesë e zgjedhjes së anëtarëve për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Demokratët kanë shuar çdo dyshim për pjesëmarrje në këtë proces, duke nisur nga vota për nën komisionin e posaçëm që do të zgjedhë 10 anëtarë të këtyre dy institucioneve. Partia Demokratike ka propozuar deputetin Oer Bylykbash, antar të Komisionit të Ligjeve, për të qenë nënkryetari i komisionit për zgjedhjen e anëtarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor, dhe kjo tregon qëndrimin e palëkundur të Partisë Demokratike për të marrë pjesë në çdo proces të ngritjes së institucioneve të drejtësisë. Sepse për ne është shumë e qartë që bojkoti i këtyre proceseve do të japë mazhorancës mundësinë e kapjes së institucioneve. Më në fund edhe opozita e ka kuptuar që ndryshimet kushtetuese të 21 dhe 22 korrikut lidhur me reformën në drejtësi është detyrim i këtij kuvendi dhe i këtij komisioni i shumicës dhe i pakicës për të zbatuar. Por pavarësisht këtij vendimi, demokratët kanë një sër kritikash për procesin, veçanërisht për rastet kur mendimi i operacionit ndërkombëtar të monitorimit nuk përputhet me vlerësimin e sekretarit përgjithshëm të kuvendit. U nisëm të bënim reformë drejtësi sipas Gjonit, Fernandos, Hanit, Junckerit e çaj dhan shqiptarëve i dhan drejtësinë e Gencit. Nën komisioni i posaçëm do të zhvillojë seanca dëgjimore me të gjithë kandidatët e më pas emrat do të hidhen në votim 1 nga 1. Nëse nuk ka konsensus, lista finale do të përzgjidhet më short.
Lideri i opozitës akuzon kryeministrin se po mbron deputetët dhe ministrat e korruptuar pas propozimeve të socialistëve për ndryshimin e rregullores së kuvendit. Lulzim Basha deklaroi se Edi Rama po e bën vetë edhe gjyqtarin, ashtu si në rastin e Samir Tahirit. Kryedemokrati tha se me këtë hap nuk ka më shpresa për arrestimin e peshqve të mëdhenj. Partia Demokratike është kundër ndryshimeve në rregulloren e kuvendit në lidhje me procedurën e arrestimit të deputetëve ose ministrave. Për Lulzim Bashën, ky draft është në fakt një ligj i posaçëm që mbron pushtetarët. Të gjithë ata që prisnin arrestimin dhe vënien paradrejtësisë së peshqve të mëdhenj tani duhet kënaqen me Cironka. Sipas Bashës, kryeministri Edi Rama po synon që nëpërmjet këtyre ndryshimeve ta kthejë në ligj modelin që ndoqi në rastin e ish-ministrit të Brendshëm Samir Tahiri, duke zhbërë kështu reformën në drejtësi. Ligji propozon që gjykata të jetë kuvendi, që prokuroria t'i paraqes provat në kuvend dhe gjyqtari të jetë Edi Rama. Kjo praktikisht do ta kthejë SPAK-un dhe Byron e Hetimit në një NGO, në një organizatë jo qeveritare, sepse gjithë pushteti për të vendosur nëse politikanët e korruptuar dhe të lidhur me krimin do të paraqiten para drejtësisë apo jo, do të jetë i mazhorancës, do të jetë i Edi Ramës. Kjo është edhe një arsye më shumë pse qytetarët sipas Bashës duhet i bashkohen protestës së 27 janarit. Në funksion të kësaj proteste, Basha ishte edhe në Elbasan, ku theksoi se opozita nuk kërkon një karrige për kreun e PD-s, por një qeverisje të shkëputur nga krimi. Ora e aleancës tënde me krimi ka marrë fund, ora e pushtetit tënd palishëm ka marrë fund. Mësoje nga Elbasani, në 27 janar do të mësosh nga Tirana. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, në letrën drejtuar ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Lu, ambasadore së BE-s Romana Vlautin shprehet se mazhoranca po tenton të kapë drejtësinë. Sipas saj, një hap i tillë do të ketë pasoja të rënda politiko-shoqërore për vendin, si dhe për një sistem drejtësie të paanshëm dhe të pakorruptuar. Kryemadhi shkruan se opozita ka ndërmarrë një iniciativë për të rikthyer kushtetueshmërinë e procesit të reformës në drejtësi, duke kërkuar rikthimin e ligjshmërisë në prokurori. Drejtuesja e LSI-s kërkon ndërhyrjen e ndërkombëtarëve për krijimin e një klime politike të re që largon konfliktualitetin dhe konsolidon reformën në drejtësi. Por mazhoranca ka quajtur jo të drejtë shqetësimin e opozitës. Kryetari i grupit parlamentar të PS-s, Taulan Tuballa, tha se ndryshimet në rregullore janë të domosdoshme pas ndryshimeve kushtetuese të votuara edhe nga PD. Është bërë një përmbledhje tërësore e të gjitha ndryshimeve kushtetuese, e të gjitha vendimeve të gjykatës kushtetuese, edhe të ndryshimeve në kodin e procedurës penale, me qëllim që institucionet e kuvendit, Këshilli i Mandateve dhe i rregullores, Këshilli i Legjislacionit, madje edhe çështje që lidhen me rendin e ditës së kuvendit, të rregullohen me qëllim që detyrimi ynë për ta pasur rregulloren e kuvendit në reflektim plot dhe me transpozim plot të ndryshimeve kushtetuese në funksionimin në librin e rregullave të kuvendit të jetë vijuse. Dhe ajo që vjen keq është që personi që ka folur sot, që quhet Lulzim Basha, nuk dika që ne kemi votuar me 140 vota ndryshimet kushtetuese të një viti më parë, të cilat janë fjalë për fjalë siç janë në ndryshimet kushtetuese të vitit kaluar dhe në ndryshimet kushtetuese të vitit 2012. Negociatori ndërkombëtar për çështjen e emrit të Maqedonisë, Matthew Nimitz, flet për një propozim të ri negociatash në New York, afruan palët drejt zgjidhjes. Starton sonde në mbrëmje emisioni i ri Real Story, gazetari dhe moderatori Sokol Balla vjen në ekranin e Vizion Plus vetëm me një mision, të thotë të vërtetat. Paralajmërimi për ndëshkim të abuzuesve me ujin dhe të atyre që nuk paguajnë faturat ka bërë që qytetarët të dyndënës, por telet të dhënat e ujësesit tregojnë se janë 6.000 kontrata të reja të lidhura në një muaj. Aksioni për të rikthyer ligjshmërinë në pagesën e ujit duket se i ka dhënë efektet e para. Një muaj pas lançimit të nismës janë 6.000 kontrata të reja të lidhura nga qytetarët. Numri 2 i Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë thotë se në muajin shkurt do të nisin ndëshkimet. Janë rreth 6.000 kontrata të lidhura
në periudhë shumë shkurtër për 1 muaj, që 6.000 kontrata, po të referohemi madhësisë bashkive, është si të themi, është formalizuar një bashki e tërë. Zëvendës ministri Bonati zhvilloi një mbledhje me të gjithë prefektët në vend, të cilëve u kërkoi dhe angazhim më të madh në këtë reformë me qëllim ndërgjegjësimin e qytetarëve. Punonësit e administratës publike duhet të japin shembullin e tyre të parë për këtë punë, ku po bëhen verifikimet përkatëse për të patur edhe një pjesë përgjegjësie, duke përshkallëzuar këto tek bizneset, të cilët ushtrojnë veprimtarinë e tyre ku në mjaft raste ka dhe shpërdorues ujë, dhe duke përshkallëzuar deri tek qytetarët. Pas energjisë, reforma për ujin është më e rëndësishmja pasi mendohet se janë rreth 100.000 abonentë familjarë dhe biznese që nuk paguajnë për atë që konsumojnë. Ministri e Arsimit synon të orientojë maturantët drejt degëve të mësuesisë, nisma parashikon deri dhe heqjen e tarifave të shkollimit. Vitet e fundit mësuesia ka qenë më pak e preferuar nga të rinjt. Nëse do të vendosni të studioni për mësuesi, do të keni lehtësira të mëdha. Ministria e Arsimit do të ulë tarifën për këtë degë ose do ta heqë fare atë, dhe kushti vetëm është një mesatare e lartë. Ne po shikojmë mundësinë që të rrisim mesataren minimale për degët e mësuesisë, për të garantuar, për të arritur, le themi, dyshemen që ne mendojmë që është e pranueshme për rezultatet që duhet të kenë të rinj që të zgjedhin degët e mësuesisë, mos të jetë mësuesia si një degë thjesht për të bërë shkollë. Dhe kur bëhet fjalë për incentiva, bëhet fjalë ulje të tarifave të mësuesisë, që do të thotë subvencionim të tarifave që kanë vendosur institucionet e arsimit lartë në kuadër të autonomisë, ose të subvencionojmë degët e programet e mësuesisë që të kenë tarifa më të ulta, që do të shtetet do të marrin të ardhura shtesë nga buxheti i shtetit në formën e grantit për të ofruar këtë shërbim. Sipas zëvendës ministrit Demo, synohet të rritet niveli i mësuesve në të gjithë vendin. Arsyeja pse mësuesia ose programet e mësuesisë ka një veçori është impakti që kanë këta studentë kur fillojnë profesionin. Do nuk është problemi që ata ushtrojnë një profesion që ka një impakt, po e quajmë kështu personal në sensin e profesionit që e ushtrojnë mirë, ushtrojnë keq. Problemi është që ata shkojnë në auditore, janë për klasa dhe normalisht impaktojnë jetën e shumë të rinjve. Kjo nismë e ministrisë vlen vetëm për ata maturantë që do të zgjedhin arsimin publik. Numri total i mësuesve në të gjithë vendin është rreth 37.000, ndërkohë shtatorin e vitit të kaluar, disa universitete u detyruan të mbyllin degën e mësuesisë sepse nuk pati kërkesa për to. Dera të rënë mbrëmjen e së mërkurës në aksin Prenjas Librazhti janë pastruar, por për shkak të rëshqitjes të tokës në disa pjesë të rrugës lëvizja bëhet me një kalim. Shtabi i emergjencave civile bën me dije se situata është nën kontroll dhe nuk rrezikohen banesa. Megjithatë, ekspertët monitorojnë në vazhdimsi segmentin rrugor dhe shtëpit. Për shkak të kushteve atmosferike gjatë natës në disa zona pati probleme dhe në funksionimin me energji elektrike. Nderojt përfaqësia e komunitetit të arbëreshve që u bën pjesë aktiviteteve për 550 vjetorin e ndarjes nga jeta të Skënderbeut. Erion Velia ju dorëzoi në shëmirënjohje Çelsin e Tiranës. Kryetari i Bashkisë së Tiranës priti një përfaqësi të komunitetit arbëresh që morën pjesë në aktivitetet e zhvilluara në Tiranë me rastin e 550 vjetorit të vdekjes së heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, ndërsa falenderoi shqiptarët e Italisë për gjithçka kanë bërë në shekuj për të mbajtur gjallë gjuhën, zakonet dhe traditat. Erion Velia ju udhëroi atyre në shëmirënjohje Çelsin e qytetit. Nuk mund të jemi prej vetëm me folklorizmit dhe takomi çdo 50 vjet për jubiler, po ndoshta duhet ta mbajmë gjithmonë një derë të hapur. Edhe unë besoj që simboli më i mirë i mbajtjes një deri gjithmonë të hapur është kur dikujt i jep Çelsin e shtëpisë. Kështu që dua të dorëzoj në emër të gjithë delegacionit arbëresh Çelsin e qytetit të Tiranës për të kujtuar që kjo është një derë gjithmonë e hapur. Jo vetëm në vite ku përkujtojmë Skënderbeun, po çdo ditë, edhe në çdo mot. Kemi humbur shumë kohë të ndarë, po asnjëherë nuk është vonë për ta rikuperuar atë kohë, sidomos me brezin e ri. Në emër të komunitetit arbëresh, Francesco Altimara shprehui mirënjohjen për kujdesin që tregoi Bashkia e Kryeqytetit për ruajtjen e lidhjeve me shqiptarët e hershëm të Italisë. Çelsi më duket jo për të mbyllur diet, por të mbajë përkapur perspektiva të reja, sidomos për brezat e reja, sepse atë që është bërë në të kaluare nuk i na shërben neve, i shërben gjeneratave të reja, e me këtë predispozit që keni dështuar sonde, jemi të sigur se këto shtigje të reja janë qelur. Arbëreshët ishin pjesë e aktivitetit të organizuar në 550 vjetorin e vdekjes së Skënderbeut,
Ata mbollën 550 pemull liri në afërsi të Kalasë Petrelës. Dëbora e rënë mëngjesin e kësaj të enjte në Korçë ka krijuar probleme në disa akse nacionale, rrugët Korçë-Kapshtisë dhe Liçenas dogana e Goricës paraqesin vështirësi. Akset turistike Korçë-Dar dhe Korçë-Voskopoj janë të qarkullueshme vetëm me zinxhir. Në qafën e Qarit trashësia e dëborës arriti 7 cm, ndërsa në rrugët e tjera nacionale deri në 5 cm. Policia e Korçës ka ngritur patrulla në pjesët më problematike për të mos lejuar lëvizjen e automjeteve pa zinxhir. Vizodimet e brendshme në New York për emrin e Maqedonisë kanë afruar palët në qëndrime. Negociatori ndërkombëtar Vizion nuk bëri të ditur detajet, por foli për një propozim të ri që mund të shënojë zgjidhjen e konfliktit. Ndërmjetësuesi i OKB-s për emrin e Maqedonisë, Vizion, ka deklaruar se ka propozuar një zgjidhje krejtësisht të re për konfliktin mes Shkupit dhe Athinës. Pas negociatave në New York, që zgjatën 2 orë me diplomatët Adamantio Vasilaki dhe Vasko Naumovski, Nimit vuri në dukje se termi Maqedoni nuk mund të shmanget në asnjë rrethan. Ideja ime në tërësi është e re, sepse është një kombinim i ri idesh. E kam thënë edhe më parë. Kur merresh me këtë çështje prej 25 vitesh, është e papërqyeshme nga ana ime të vij me diçka krejtësisht të re. Është vështirë të thuash diçka tërësisht të re. Mund të them se situata në rajon ka ndryshuar. Pjesëmarrësit janë ndryshe. Është një paketë e mirë idesh, një kompromis për të cilin të dyja palët të ndihen mirë për të gjetur dhe identifikuar një zgjidhje të kënaqshme. Javët e ardhshme do të ketë takime intensive të nivelit të lartë. Mendoj se muaji i ardhshëm, 2 muajt e ardhshëm do të jenë një periudhë e mirë për të bërë një progres realist. Nuk mendoj se është realiste të pritet që ish Republika Jugoslave e Maqedonisë të mos ketë emrin Maqedoni në një formë. Sipas gazetës greke Tovima, palëve janë propozuar 5 emra. Burimet e gazetës përkojnë dhe me të dhënat e portalit Maqedonas, mkd.mk, dhe emrat janë Republika e Maqedonisë së Re, Republika e Maqedonisë së Veriut, Republika e Maqedonisë së Sipërme, Republika e Maqedonisë së Vardarit, Republika e Maqedonisë Shkupi. Në javët në vazhdim, negociatori Nimić do të vizitojë Athinën dhe Shkupin, ku do të zhvillojë takime intensive. Maqedonisë do t'i hapen dyert e NATO-s pasi të ketë zgjidhur çështjen e emrit me Greqinë. Këtë mesazh sekretari i përgjithshëm i Aleancës Stoltenberg u përsolli deputetëve në Shkup. Ai vlerësoi dhe miratimin e ligjit të gjuhës shqipe. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg është shprehur i qartë se Maqedonisë i hapen dyert e NATO-s pas zgjidhjes së çështjes së emrit me Greqinë. Gjatë fjalimit të tij para ligjvënësve, Stoltenberg u shpreh se vendi po ecën drejt zhvillimit. Ai vlerësoi takimin në New York me përfaqësuesit e Athinës, ndërsa theksoi se miratimi i ligjit për gjuhët javën e kaluar ishte një hap i rëndësishëm. Ka akoma vend për flamuj të ri në serinë e NATO-s. Duhet ende shumë punë për të bërë dhe kjo nënkupton edhe zgjidhjen e çështjes së emrit. Kjo është një çështje që rëndon këtë vend dhe rajonin tani më për një kohë të gjatë. Dje në New York u bë një hap i madh, jam i inkurajuar për hapat e ndërmarrë dhe ju inkurajoj edhe ju që të shkoni përpara. Megjithatë, antarësimi në NATO është më shumë se zgjidhja e çështjes së emrit. Aspirata për antarësim në NATO kërkon edhe përmbushjen e reformave. Ju përgëzoj për përpjekjet, posaçërisht për planin 369. Miratimi i ligjit për gjuhët javën e kaluar ishte një hap i rëndësishëm. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s nënvizoi rëndësinë e bashkëpunimit mes mazhorancës qeverisëse dhe opozitës. Stoltenberg u takua me presidentin Gjorgj Ivanov, ministrin e punëve të jashtme Nikola Dimitrov dhe atë të mbrojtjes Radmila Sheqerinska, ndërsa pritet të takohet edhe me krerët e partive politike të Kuvendit të Maqedonisë. Rritja e numrit të prekurve nga fruthi ka alarmuar prindërit të cilët u janë drejtuar qendrave shëndetësore për vaksinimin e fëmijëve. Mjekët apelojnë që të mos bëhet asnjë neglizhim për të shmangur pasojat e sëmundjes. Shtohet numri të prekurve me fruthe, po ashtu edhe paniku i prindërve që kanë zvarritur vaksinimin. 17 fëmijë dhe 1 rritur janë të konfirmuar me këtë sëmundje, ndërsa qendrat shëndetësore po përballen me fluks fëmijësh për kryerjen e vaksinës. Kam dëgjuar shumë këto kohë të fundit që ka rënë fruthin tek të gjithë fëmijët, plus që djali ka qenë në çerdhe edhe i ka kaluar dhe pak afati sepse duhej bërë 1 vjeç dhe jo 16 muajsh. Por nuk mungojnë edhe vendimet ekstreme të prindërve, të cilët refuzojnë të bëjnë fëmijëve të gjitha vaksinat. Përmes vërtetimeve si këto të lëna pranë konsultoreve të lagjeve, prindërit shkruajnë se marrin të gjitha përgjegjësitë për mos vaksinimin e fëmijëve. Neve kërkojmë nga prindët na japi një deklarat, prindi që pranoj të gjithë përgjegjësitë për fëmijën tim,
për kalimin e këtyre sëmundjeve të cilat unë po i refuzoj, të mbuluara nga vaksinimi, dhe marrim firmën e prindit. Mjekët këmbgulin se vaksinimi është forma më e mirë për të mbrojtur nga pasojat e sëmundjes. Në shërbimin infektiv të pediatrisë në QSUT po mbahen të izoluar 12 fëmijë, ndërsa 5 të tjerë kanë lënë spitalin dhe po trajtohen në shtëpi. Sëmundja e fruthit kishte dekada që konsideroi e zhdukur, por shtyrjet e vaksinës deri refuzimi plot i saj, si dhe shfaqja e fruthit në rajon, ka risjell sëmundjen edhe në Shqipëri. Vetëm në Tiranë rezultojnë 1200 fëmijë të pavaksinuar. Starton sonte në mbrëmje në ekranin e Vizion Plus emisioni i ri politik Real Story. Moderatori Sokol Balla vjen nga kjo ente me duftuarit e tij me një mision, të thotë të vërtetën. Në një kohë kur media prodhon lajme jo pak herë të rreme, Vizion Plus ju sjell vetëm të vërtetën në Real Story me Sokol Ballën. Nga kjo ente në prime time, Real Story rikthen në Vizion Plus gazetarin dhe drejtuesin që asnjëherë nuk ka bërë kompromise në kurrizë të së vërtetës. Misioni është i qartë që në titull. Në karrierën time 25 plus vjeçare në gazetari nuk kam përjetuar kur një përgënjeshtrim dhe nuk kam shkuar ndonjëherë në gjykat i paditur nga dikush apo nga një institucion për çështje që lidhen me punën. Kjo është ABC e punës tonë, ne duhet të themi të vërtetën dhe asnjëherë mos bijem pre qoftë dhe padashje e gënjeshtërës. Sfida kryesore gazetareske e Sokol Ballës është e vërteta dhe depërtimi për te lajmit. Ndaj edhe kur e pyesim për detajet nga studio e Real Story, na rrëfen se çfarë bën një emision të suksesshëm në ekranet shqiptare. Nuk kam qenë parësia partizan i formës, kam qenë gjithmonë partizan i përmbajtjes dhe kam thënë gjithmonë që duhet Po mirë, në televizion edhe forma tërheq. Dakor, po forma në funksion përmbajtjes. E rëndësishme është që do të jetë Koli me mënyrën se si ka drejtuar gjithmonë një emision politik, me sensin e tij të analizës, natyrisht emisionet si i imi, le të themi, apo emisionet politike janë gjithmonë të fokusuar më shumë tek pyetja pse. Pra pse po ndodh një gjë? Pse pikërisht tani? Pse pikërisht me këta faktor? Unë në emisionin tim gjithmonë kam tentuar të jap këto. Nuk kam qenë gjithmonë i pirur nga ideja të bëjmë lajm, pra bëjmë si portalet, kupton? Gjejmë shkaqe. Bëjmë si portale, rëndësi ka që ti shkosh një pyetje deri në fund e ti gjesh përgjigje. Sokol Balla është treguar i rezervuar edhe në lidhje me atë që do t'i prezantojë publikut në takimin e parë në Real Story. Sonte në ora 21, rëndësishme është që business as usual, topin e lam te topi, storyn e morëm me vete dhe jemi te Vizioni me Real Story. Gjithçka është gati për të nisur një rrugëtim me të vërtetat si armë. Sot në mbrëmje, ora 21 me Sokol Ballën në Vizion Plus. Zhvillohet nesër në Korçë raundi i dytë i negociatave maraton për zgjidhjen e problemeve mes Shqipërisë dhe Greqisë, në fokus kufiri detar dhe ligji i luftës. Rusia akuzon kryeministrin Rama se po punon për Shqipërinë e Madhe, Moska e fajson për miratimin e ligjit të gjuhës shqipe, priten trazira etnike. Opozita vendos të bëhet pjesë e procesit për ngritjen e KLG-s dhe KLP-s, demokratët shprehin rezerva për emrat e refuzuar nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit. Apeli për rrezikun nga fruthisje dhe fluks vaksinimesh në qendrat shëndetësore, mjekët u kërkojnë qytetarëve që të mos neglizhojnë asnjë rast. Zonja dhe zotrinj, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo kom, klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.